vlerësoja që ka qenë një nga takimet më të fryqme sa i takon zhvillimeve në vend. Jemi njoftuar nga kryeministri, nga ministri i jashtëm, lidhur. Smetам дека ова беше една од најплодните состаноци што сме ги имале по однос на случувањата во државата. Бевме информирани од страна на премиерот, од страна на министрот за надворешни работи. Si dhe të zëvendës kryeministrit и на vicepремиерот për takimet që kam patur за средбите кои што ги оствариле me kryeministrin e Greqisë, me ministrin e jashtëm, me autoritetet greke. Со премиерот на Република Грција, министрот за надворешни работи и официјалните лица на Грција. Që unë personalisht e vlerësoj shumë lart këtë dialogim mes palëve. Јас високо го ценам овој диалог помеѓу страните. Në kërkim të një zgjidhje të pranueshme për palët. Во потрага по едно прифатливо решение за страните. Unë vlerësoj që ky është fillimi i fundit të një procesi shumë të rëndësishëm për vendin tonë. Јас сметам дека ова е почетокот на крајот на еден важен процес за нашата држава. Shumë e rëndësishme është që vendi ynë të jetë pjesë e NATO-s, të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, të jetë në paqë dhe stabilitet të qëndrueshëm. Многу е важно државата да биде дел од НАТО, да биде дел од Европската унија во мир и во одржлива стабилност. Dhe në të ardhmen për të gjitha zhvillimet të njoftohen opinioni. И во иднина за сите случувања јавноста ќе биде навремено информирана. Mendoj që për detale nuk dua as të cënoj procesin. Не сакам да му наштетам на процесот со искажување на детали. Por atëherë kur të ketë momente të rëndësishme, sigurisht që opinioni do të jetë i njoftuar. Но тогаш кога ќе има важни случувања, се разбира дека јавноста ќе биде информирана. Faleminderit. Благодарам.